Do të ftojmë me një në skenë dy aktorët që na tregojnë se si sillen, se si janë sillet europiane të shqiptarëve. Le t'i ndjekim. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Afa. Sot tek sillet europiane kemi zgjedhur një temë por shumë interesante. Sot do të flasim për komshinjt, marrëdhëniet midis komshinjve. Do shohim një situatë të parë. Situata e parë është kur një banor ka kafsh në pallat, pra kafshët në pallat. Bes, e shohim tek europianët, ti je një banor që ke një kafshë. Citadino europeo. Europeo, ti ke kafshë në pallat, un jam komshiu tjetër. Filloj? Filloj. Gati. Tak tak tak. Ki je? Ma scusami signore, cioè, ma scusami, sì. Ma il tuo cane è molto problema, lei fa molto rumore, ma per favore. Scusami signore, non succederà mai più, grazie, scusa. E grazie. Alupi, ma sta zitto, oh, oh. Cacci il dialogo, cacci. The... E njëjta situat tek shqiptarët. Po, fillojmë? Fillojmë. Tak, tak, tak. Qatër. E, ha, po të lutem më dha, po të lutem më dha, mblidha të qenin më burma, qa kemë, qa kemë, tigre kemë dha, sa lef më burma, në qmeni më burma. Lef qenime, por, shqetso qenime, por, e rgullojnë, ha, lumi, shka dhe lumi, ha, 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 ajde dhe hajde, po unë s'kom qen hiqë, unë s'kom qen hiqë. Si më s'ke qen tip, që me kusht lef aty bronda s'kam qen, thot. Gruja, o me nerva. Situata tjetër, kur takohen dy gra komshie, e shojmë tek europianët, të dyja jemi gra. Të dyja gra, ke hyrja palatit. Të hyrja palatit, fillojmë? Fillojmë. Ciao, Francesca. Ciao. Tutto bene. Bene. Ma come stai? Bene, grazie. Ciao, ciao, hola, buon. Ciao. Ka që është mërë në punë, ikin, në gjithë se kush në punë vetë, ke shqiptarët. Kur takohen dy gra shqiptare, po. Fillojmë? Aha. Si e që? Naj, naj, të hikti, hadi her, hadi, hadi her, hadi. Kujtë është kuri? Në supermarket. Atë e që të me bli? Ja, vez shumë. Më ne i kokër da modë, ne i kasër veske për bli? Jo, i kam, i kam. A, më pritë, dhe me hikti, dhe me hikti, pa pritë 2 minuta. E, a, mundë se nuk ka zonë gjumi, më rëmë gjithë notën, gjithë notën. Kush i ardhë për darë, më rëmë, mama? Ha? Ja, se kina pa njonin si hyni. Një kushiri joni ishte. Pa, shumë kushiri ju i më 12 notës, që i gru. Ua, fatë mira, kush rejt një këty në ka qenë? Hajt, mirë për... Burë, prejt e gru, prejt e gru, prejt e gru. A, mënë, se nuk në ka zonë gjurë gjithë notën, a? Sa ju hodhi për qokë? Jo, se unë i thësha burit, i ka hodhë 50.000 lek, a i thote i ka hodhë 20.000 lek. A, mënë, nuk në ka zonë gjurë gjithë notën, a? Sa ju hodhi? 50 hodhë! Ua, fatë mira, 50.000 lek i ka hodhë! Prejt Ku fjeti, ku fjeti, a fjeti më guzhin, a fjeti më dhonë gjutë, ku fjeti, prejt e gu, prejt, ha, ku fjeti? Në të ne fjeti në guzhin. Në guzhin fjeti, ha, me ka fjeti rritë. Oh, hu, më dhe rehat. Ma la fazone se o që kjo skampane i e ndalë. Kalojmë një situatë tjetër tek palatet dhe dëshojmë takimin me administratorin e palatit, dëshojmë tek europianët, banori administratori. Gati, fillaj. Tak, tak, tak. Kje? Scusami signore, lei non ha pagato i soldi per il servizio di ascensore. Scusami signore, e quei soldi non succederà mai più. Grazie, grazie, ciao. E njëta situatë të kështë shqiptarët. Kështë, marrë punë, hikë tjetëri. Qofim kështë shqiptarët. Banori administratori. Filojmë? Po. Tak, tak, tak. Këtë edhe. Lek të ascensori. Këtë lek të ascensori, ditë për ditë i ratë njerëzë. Ti kam thoni e pa 6 mujshë, dhe. Këtë dhe. Ore, ka u bona ure, bankomat u bona ure. Shikon, ashensori pakot mujt për mujt, para 6 mujt. Pas duhe dhe me ti thua, nuk se përdoj hiq ashensorin. Si me se përdoj ti ashensorin? Se përdoj ure dhe. Po t'je ka 12 më dhe, me qa hypes bërit t'je shpërdoj ashensorin, thot. Orti, përja ne ka jam unë, unë hypes shas bisha bjesh këtë raherë më dite në Spanjisit 12-4. Do qëndrojmë pak të administratori, por këtë që do të bëjmë tani, fatkesisht nuk e gjejmë dot tek europianët, dhe do të bëjmë vetëm tek shqiptarët. Bëhet fjalë për pompën e ujit në palat. Pompa në katë parë. Atere, banori administratori. Fillojmë? Italian s'ka. S'ka, s'ka. Fillojmë? Aty në shko ujti vetë. Hec, fillojmë. Administrator! Urdo! Vlare! Urdo! Ndizë qikë pompën se do lajmi, vlare!
Faleminderit, Lori. Ai tjetër që është i kap më sipër. O, sa je kap bumër! Fike marë pumpën, më shena ka fleta shumë, se keme shku ke bloki, mërë ke bloki. E fikun, mërë, e fikun, ha, ja, e fika, ha. Ai që ishte poshtë. Vlari, më dojqe, vlari! Vlari! Po qatë bëj unë në vlaj, si për te e thot fike, më burë. Po kulat, aji, vlari! Ende zumë. Vlari, ndizhe qik, vlari! Ashu! Aji që ishte masipë. Po hajtë në këtu, mërë! Fike, mërë, pumpën, mërë! Fike, pumpën, mërë! Fike marë pumpën, si edhe ka fleta zhumë, se ke me shku, ke bloki, marë, ke bloki, fike pumpën. Por, po një sekundë, si ta fikë po lajët, ju gori, po shteje, më bu. Ju gori? Po. Po s'kanë fajtë të ju gort, marë, po i ka fajtë se një bjërisha si i punim Tironë, marë. Dhe situata tjetër, kur vjen një komshi i ri në palatë, e shumë të këropianët, po. Komshi u vjetër, komshi e re. Hajtë, fillojmë. Tak, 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 jo, tak, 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 jo, bona italishtë. Si? Ah, voi siete nuovi? Si. Io sono Chiara. Se hai qualche problema, qualche cosa, puoi trocare nella mia porta. Grazie. Così. Grazie. Grazie. Kaq, maro pun, ik pun dve tjetër, ke shqiptarët. Komshia e re në palatë e shqiparët. Filoj. Urza, haj. Tak, tak, tak. Po? A ke qik farë kosi? Jo, unë jam e re këtu. E di, jeni e re, jeni ka erseka, kini artë, shi, kini shitokat, atje kini bleshtin të biro. E di, s'kini pas lek, e mërë të kredi, kini bleshti, 3.000 euro si ju ngjere, kini mërë këmë shiju të bësh, nuk ja dha, e një kërkove ti ku noti tatë, prapa në nuk ja dha 3.000 euro bësh, e një ke thonë burët, pas si zvjetur për qaratësën të dreshi jeni, ashu, e një ke mërë lek vlajtat, që një mëthë ka bo burë 2 vjetë mangli, e di, e di. Burë e elektricist, vetë ke shenë edukatore, para i viti ka thë komën. Kërkove farkosi nuk kanë, që që kanë? Prej prej se farakosit ishte se bepi ri gjuëm, se meren me lafe, shumë të më palatonë. Shofë, shofë. Hajtë tregoj se që a bua e rruspia të përbohë. Hajtë, dhe me më tregojë.